zbulesa. Zbulesa Gjonit, numër 2 dhe vargu I parë. Angjëllit e kishës në Efes shkruaj këtë, thot ai që mbante 7 yjet në të djathin e tij dhe qecën në mes të 7 shantanëve prej ari. Unë I njoh veprat e tua, mundimin tënd dhe durimin tënd dhe ti s'mund ti durosh të keqia. Ti I vure në provë ata që pretendojnë se janë apostël dhe nuk janë, dhe I gjetë gënjeshtar. Ti ke duruar keqëndrueshmëri dhe për hir të emrit të Tij je menduar pa u lodhur. Por kam diçka kundër teje, sepse dashurinë tënde të parë le kujto pra si nga ke rënë. Pendohu dhe bëj veprat e para. Në mos do të vish në shpejt e ti dhe të luaj shëndanën tënde nga vendi I vet, sepse nëse nuk pendohesh, por ti ke këtë që urren veprat e Nikolaitëve, që urrej dhe una. Do lexojmë nga 3:14 deri në fund. Dhe një lëkis në Laodikishur këtë thot Amni. Dëshmitari besnik dhe I vërtet, fillimi I krijesës Perëndis, unë njoh veprat e tua, që ti nuk je as I ftohtë as I ngrohtë. Do doja të ishe I ftohtë ose I ngrohtë, por mbasi je kështu I vakët dhe as I ftohtë as I ngrohtë, unë të vjedh nga goja ime, sepse ti thua, unë jam I pasur, u pasurove dhe s'kam nevojë për asgjë, dhe nuk e di se ti je gjyqtar, e mjeran, I varfër, I verbër dhe I zhveshur, të këshilloj të blesh nga unë, të artikuluar në zjarr, të bësh I pasur, edhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duket trupi lakuriqësi e sate. Edhe vaj sytë e tu me kolor që të shohësh. Unë të gjitha ato që I dua, I qërtoj dhe I ndëshkoj, prandaj je I zellshëm dhe pendo, ja unë qëndroj të dera dhe trokas nëse dikush më dëgjon zërin tim dhe të hap derën, unë të hyj tek ai dhe të bëj darkë me të dhe ai me mua. Kujt fiton të jap të ulet me mua mbi fronin tim, sikurse dhe unë fitova dhe ula me kështu. Kush ka vesh dëgjoj, thot fryma. Amin. Gjërat që do të bëhen mbas rrëmbimit të kishës, ditë do të thosha una, para se të rrëmbehet kisha, do të zbuloj gjërat e popullit, gjërat e bariut. Shumë gjëra në gjithë botën. Por nëse nuk ka tim brëm kish, rëndësi ka në qoftë se jemi të rilindur, të pakëzuar me frymë shenjtë. Sigurisht është e dushme për të paktën përëmbimin. Duhen më shumë gjëra. Dhe pse them për frymë kish? Se kur është njeriu që vdes, nëse vdes dhe jep Zoti që të mendoj jetën, ku gjendet, të pendohet, të vinë vete dhe të vinë në mbretërinë e qiellit. Por gjëra kish, rrëmbimi kish nuk është e thjeshtë. Do të vinë një moment. Nuk do të mundemi të bëjmë shumë gjëra. Pak gjëra do të mundemi të bëjmë. Kujtoni shëmbulltirin e 10 të virgjireshave. 5 ishin të sakta dhe ishin gati, erdhën. Nësa 5 që nuk ishin gati, nuk arritën. Por pra gjë e rëndësishme është që ajo që kemi në vete, ku gjendemi. Dhe sa bukur na zbulon Zoti, duke zbuluar kishat me kaq pa përsosëri.
Dhe vetëm një kishë është e Filadelfis që është në gjendje që Zoti mund ta marrë. Unë do të ruaj nga ora dhe karakteristiket janë, nuk ka gjë se ke forcë të vogël. Mirë është që ke forcë të vogël, por ajo që ka rëndësi është që ruajtë fjalën time. Ashtu si Jeremia, Dios i popullit Izraelit, ruajtë fjalën time. Për ty fjala ime është e gjithë e vërteta. Nuk e gjykon, nuk e llafos, por e dëgjon. Dhe ti që të bëj njeriu të Zotit, zemra ty të jetë e përullur dhe fryma ty të jetë e përullur. Nuk mundet ndryshe, nuk bëhet. Njeriu që është kryelart, gjendet kundërshtar me Zotin. Zoti që i kundërshton, kur njeriu gjendet ballë për ballë me Zotin, nuk mundet të hyjë në mbretërinë e qiellit. Nuk është e mundur që të marrë pjesë në mbretërinë e qiellit. Nga përsëris, kur ikën me vdekje natyrale, ka kohë që të përullet të kërkoj falje, mosha e smurjes, por rëmbimi kishte së papritur. Do të jemi gjithmonë gati. Gjithmonë gatishmëri. Gjithmonë të jemi në gjendje të mirë me Zotin, me vëllezërit tanë, me familjen tonë dhe mbi të gjitha me veten tonë. Mos na gjykoj zemra jonë për asnjë gjë. Zoti është ai që na gjykoj. Të jemi në gatishmëri. E ruajtë fjalën time dhe nuk mohove emrin tim. Ja, kisha që të jetë një llamë ndezur në rripin e Zotit. Lavdia e Krishtit për emër, për mburje dhe për popull të tij. Një popull që ka marrë një vendim të rrep që të rrijë në fjalën e Zotit dhe në dashin e tij, pa fjalë, pa kërkuar, pa mendime. Mirë është kisha e fesës, e mirë është dhe pastori. Zoti e rëfen, që ka vepra të mira. Ka munduar në veprën e Zotit, ka qëndruar, nuk ka humbur, ka vuajtur dhe nuk ka por ka një gjakun në ti. Po të vitë se cilin nga neve, sa do të gjej kundër nesh. Ka një gjakun në ti. Mund të duket e vogël, por është e mjaftueshme që t'i heqë mbretërinë e qiellit. Nuk je si ishe, shumë e rëndësishme. Vëllezër, një po shkoj kundër teje. Nuk je ai ishe. Nuk lutesh si luteshe. Nuk mundohesh si mundoheshe. Nuk punon si punohje. Nuk lexon dhe nuk kërkon fjalën e Zotit ashtu si e bëje. Një gjë ka ndodhur brenda jetës tënde. Nuk je i njëjti ai që ishe. Zoti të na ruaj. Zoti na ruaj të gjithëve. Nuk e di, por dhe unë nuk jam si isha. Zoti të na ruaj. Dhe edhe që i thëtë shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Shiko shpejt pendohesh. Dhe të pak në të behesh si ishe. Si jetoje. Si vazhdove, si fillove. Veprat e para që beje. Sepse po nuk u pendove dhe të kthehesh mbrapa, të shikosh si fillove dhe nga kure, unë do të heq llamën tënde. Do të nxjerr nga ti ku je. Do ta marr rripin, do ta heq bekimin. Do të hiqet hirim.
është i detyrueshëm Zoti ta bëj, sepse interesohet, sepse na do dhe do që të marrim pjesë në rrëmbimin e kishës. Dhe ka dhe gjëra të mira, Zoti, mendime të mira. Nëse fiton këtë luftë, e di që po të kthesh mbrapa të bësh ashtu si ishe, kur zot të bagëzoj me frymën e shenjtë atje kurie, kur të rilindi, kur të bekoj. E di që nuk është e lehtë të bëhesh ashtu, të kthesh mbrapa në mirën. Është shumë lehtë të kthejmë mbrapa për të keqen. E di Zoti që është luftë, është e vështirë, por duhet ta luftojmë, do të mundohemi. Dhe po të fitosh këtë luftë, atëherë do të jap të hash nga druri i jetës që është në mes të parajsës. Atëherë sigurohet për t'ia rrëfimi i kishës. Dhe atëherë do të jap jetën e përjetshme. Nuk është më e rëndësishme. Pastori kishë fesë që t'jetë jashtë. Nëse nuk pendohet dhe atje nga ra, dhe po nuk bëjë veprat e para. Nëse nuk luftojnë, nëse nuk mundohet me mishin e tij, me zemrën e tij, me mendjen e tij, me ambientin e tij, me njerëzit dhe me djallin akoma në emër të Jezu Krishtit, nuk ka asnjë të bëj. Është e pakashme, është e ëndër dhe është tragjike. Më treguan fëmijët një video në internet, jo nga joni. Tregon dhe një që fliste fjalën e Zotit. Ishte shumë e mirë e marrë. E thashë Zoti të vi, mundet për një muaj, mundet për një javë, mundet tani. Edhe moment kur tha tani u bërë mbimi kishës. Dhikën të gjithë, i ra Biblia dhe ngellën vetëm ca. Po ishte shumë e ashuja me filmuar mirë. Besoj se nga Zoti ishte. Dhe në kapi kur e pas tash më njëtë mishi. Ca njësh ngellën dhe shkojnë rreth vërdall. Pa kishën atë shkojnë rreth vërdall dhe pasaj ranë e qanë. Vëllezër kupton çfarë do thotë rrëmbimi i kishës, nuk bëhet herë dytë. Nuk ka shpresë tjetër. Luma ai që vdes i pari, i lumtur, ai që vdes i parë rrëmbimit të kishës dhe të ketë kohën të pendohet, të kthehet, të thrasë emrin e Krishtit, të lavdëroj Krishtin, të pendohet nga smurja, nga mosha. Në të moment është e frikshme. Dhe nuk e di sa kemi qarje për veten tonë, po për tanët që janë akoma jashtë. Nuk është shaka 7 vjeçarja e djallit. Që s'është dhe e keqja fare. Nuk lozim me shpirtin tonë, me jetën në shekull i humbur, në ferë. Mund ta fantastosh, ta mendosh në thret Zotin në një luftë frymërore, besimi, nuk na frikson Zoti, por na thot gjërat ashtu siç janë. Nuk e kërcënon dhe thoshte që do të vinë Nabucodonosor, dhe nuk ngjellet gur mbi gur. Të gjitha të shkatërrohen. Zotit na ruaj. Nuk na kërcënon Zoti me rrëmbimin e kishës, na lajmëron. Sepse i vin keq, vonohet dhe pret, duron. Nëse nuk është bërë deri tani, është se na do dhe do që të gjithë të shpëtohen dhe të vinë pendim. Po gjërat bëhen më keq në kishën Laodikis. Atje Zoti bekoi shumë, pa mas. Morën shumë gjëra dhe ishën shumë
Dhe thoshe Zoti tek pastori, thuaj që jemi pasur, thuaj që je i fort, thuaj që s'ke nevojë asnjë, thuaj që Zoti është me tyja, Zoti më bekoj, Zoti do të më bekoj, dhe sa herë dhe mirë bëjmë, nuk kemi thënë, Zoti si më bekoj do më bekosh dhe tani, si më ruaj do më ruash dhe tani, dhe mirë bëjmë, është fjalë besimi. Por më këto fjalë besimi mos janë gjë të parespektueshme. Se kur thuan pa ditur të vërtetën, bëhet e parespektueshme për të. Thuaj që s'ke nevojë asnjë. Kështu thua brenda zemrën tënde, sepse Zoti njeh zemrën tonë. Sot them dhe dashit të kemi nevojë Krisht, të kemi nevojë. Të kemi nevojë, ndihmo. Sot them me gjithë zemrën tonë, kemi nevojë vëllezër tanë, kemi nevojë lutjen e tyre, kemi nevojë dashurinë, shërbimin e tyre. Jemi të pamundur. Nuk mundemi na ndihmo Krisht. Dhe mos kemi të themi vëllezërve ta mos kemi të themi lutem për ne. Ti që thua që je pasur, pasurove je fort, di, ajo është kryelartësi, karakteristika e kryelartësisë. Di jam i fort, mundem, tani s'kam nevojë asnjë. Ti thot Krishti, je i miri. Po çfarë mirë jam, qyqar. Qyqar, i mirë, i varfër, i verbër dhe i zhveshur. Kuptove? Ti që thua pasurova dhe jam i madh dhe nuk kam nevojë asnjë, ti në sytë e Krishtit je qyqar, i mirë, i varfër, i verbër dhe i zhveshur. Ti që s'ke shpresë. Dhe fundi është kryelartësia jote është të bësh i pa dëgjueshëm, as i ftohtë, as i nxehtë. Në përfundimi nuk të vjell nga goja ime. Din çfarë thotë të vjell Zoti. Ja mendoni kur shikojmë një gjell të mirë që dëshirojmë, nuk e di çfarë gjë do shihen. Mua më pëlqen qenjë në hell. Një peshk i pjekur. Më pëlqen dhe varishtet e hidra. Më çongoja lang në jashtë në brenda. Nuk e di kur të plakën do të bëhet, por tani në brenda thot. Kështu na shkon Krishti, na dëshiron. Dojtë na bjeri afër tij. Dhe nxitoj ben lutit ham dhe nxiton dhe Zoti që të na bekoj. Dhe shihem gjellën. Po kur gjella është e prishur, se ka vajtur një mizë, dhe ka vajtur ose një mikrob, e di çfarë bëjmë pastaj. Vjellim. Ja krahasohet që haje, dhe krahasohet që shikon kur bën vjellje. Kështu jemi në sytë e Krishtit. Në fillimit dëshiruar popull, dhe në fund vështirësi, vështirë. Pse? Sepse një keqevi, një gjë e qelbi. U qelb njeriu, u prish shpirti tia, zemra tia, shpirti tia, fryma tia, u bë kryelartë. Në qell ishte i dëshuar engjëlli që ishte djalli, që ishte më i madh nga të gjithë. I dëshuar në sytë e Zotit, dhe në popullin e Zotit ishte Sauli. Dhe beri mbret Zoti, ishte një më i lartë nga të gjithë. Po në fund iku fryma e Zotit dhe vajti një frymë keqe, nga të rëndisate. Do të vjell nga goja ime. Por i jep Zoti dhe një herë tjetër shpresë. Parë në më s'kishë
këshilloj, nuk të detyroj, nuk të ave me kusht, nuk të këshilloj, jo për të mirën time, pa për të mirën tënde, të këshilloj të marrësh nga mua Kristo të provokuar në zjarre, që të pasurosh në të vërtet. Të këshilloj të marrësh fjalën time të shenjtë nëpërmjet frymës së shenjtë. Nëpërmjet frymës së shenjtë fjalën e Zotit, me fjalë dëshirën e Zotit. Që të bësh me të vërtet i pasur. Vetëm me dëshirën e Zotit do të bësh me të vërtet i pasur. Vetëm me dëshirën e Zotit do të bësh me të vërtet i bukur i fortë. Mos të duket se je i bukur, se je i pasur, në forcë, në rini, ku je i fortë? I pamundur je, i keq, i varfër dhe i vjefër. Merr fjalën e Zotit në jetën tënde, ti je i fortë, i bukur, i pasur, merr fjalën e Zotit, dëshirën e Zotit. Atëherë Zoti do të veshi lakurqësinë tënde me rroba të bardha, dhe të vishe si mos e duket turpi i lakurqësisë tënde. Dhe të vej dhe në sytë e tu që ti pastroj, jo me sytë e mishit dhe me sytë e botës, por me sytë e besimit dhe të frymës së shenjtë, me sytë e Zotit, me sytë e shenjtë. Të bësh njëri ata që duam në sot, duke një gjërat janë më të vështira dhe lufta më e madhe dhe më e vështirë. Nuk është e lehtë kryelarti të përulet, por është e domosdoshme. Nuk është e lehtë i forti të rrëfej pa forci dhe i pasuri i fukarallëk, i zgjuari i pa mend për pranin të Zotit. Nuk është e lehtë i bekori të rrëfej i vojtër, nuk është e lehtë. Shumë gjëra bëra kundër teje, Zot. Ki mëshirë për mua, më fal, Zot. Nuk është e lehtë, por është e domosdoshme. Është e domosdoshme ta luftojmë zemrën tonë, të mishit tonë, është do gjë që rëndon frymën e shenjtë, një rrugë të re, luftë në fjalën e Zotit, luftë në frymën e Zotit, luftë në lutje, në shenjtërim, në pastrim, në rrëfim, është një luftë e mirë kristianizmi. Dhe të gjitha këto të fillojnë duke përullur frymën tonë dhe të përullim zemrën tonë, që të marrë nga ndimin të kemi frikë nga fjala e Zotit. Amin. Është e domosdoshme. Në qoftë se pastori kish Laodikis dhe vjen tani Zoti dhe thotë unë qëndroj tek dera dhe sot po i bie derës tënde nga jashtë, nuk e nxjerr nga jashtë. Se pasur dhe nuk më ke nevojë. Dhe unë po i bie derës. Në qoftë se njëri më dëgjon goditjen time dhe mbam shtypi sot e dëgjon në zemrën tënde goditjen e Zotit, dëgjoj goditjen e Zotit në jetën time që më thot hap ma djalim, birim, nuk do ta thyej kur derën, nuk do ta shpërthej, të këshilloj hap ma derën, po të më hapësh unë do të futem brenda dhe do të jem shoku yt më i mirë. Në të vërtet i shtëpisë tonë, ai që të doj, ai që të haj me tyja, ai që të flas me tyja, kur flet do të ruaj, kur ecën do të drejtoj dhe kur zgjohesh do të flas me tyja. Kjo është ajo që do Zoti me secilin për nesh. Të jemi të bashkuar, një shoqëri, një miqësi. Nuk të i quaj dhe Krishti do të përullet
të këtyja Krishti dhe bën atë në ankimin e tia që të fitojnë dhe të na jap jetën e përjetshme. Po të fitosh, atëherë fitimi ky do të ketë shumë mundësi të mëdha. Do të vetë ulesh në karrigen tim, në thronin tim. Si unë fitova dhe ula tek kush ka vesh. Le të dëgjoj çfarë thot fryma e shenjtë, thot kishës. Amin.